Se ke meritu. Po je vetë mashtru. Me bo. Si jam vetë mashtru? Nuk është zotësi. Ngo që ku tam, s'është zotësi mi bo disa gjana se O Pablo, kam punu për qef ka. Ej, e meriton, a di çfarë meriton ti? Me marrë një grad shkencore. Po, po jemi bë do muhabete. S'di mo vlla, unë ja fus dy viza vlla, s'di me bë shkencë. Kush ka në shkencë? Hajde like e share, like e share, muhabet Gjoni. Po, po, zaga. O Pablo, 20.000 e kisha qirë rëp dhe kisha marrë dhe në krarë. Vallaj, vallaj kur, më vlla, jo i Po dini ça ora është ajo, ta në kisha zemër. Ma, po, Fatjona, shpirti im, like e share. Ku i shka menja, më ku i shka syni, Ça ora është se nxjerr koti. Like e share, like e share, like e share. Më rëp shpia kam instinkt të kry njekë. Rëp se nxjerr koti. Ja, jo e burë. Jo, rëp një 20 e 30 i bë. Like e share. O Dionis, sa e afron dorën të shturë. Iko Elton, bëjnë loj me Dionisin. Iko vaj, atë gjona pastaj. Po, Atë të përcjell o Elton. Prit, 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 Ik vlla, prit. atë pastaj. Ik atë Ka pastaj. një bëjnë loj rregull, ka një rregull, një sekond. Po, Ka vlla. një rregull kozak. Kur më erdhe, ti ke ardhë te na, e jo na te ti. Unë erdha te Dionisi, o vllaj. Të lutem mër burrë dhe tash se nuk jam bash pa. Jo më shtrej, jo kozak, jo më burë, si me hek Eltonin o burë. Jo, mi më falë, Elton, më falë. Ka i logjik mër burrë dhe, ka i logjik. Më falë. Nuk jam Gabim aty Dionis, më rëp shpi është gabim. A gabim rëp, nuk ja vlen. A gabim. Më fal, vaj, më fal. Që tash aty shi jakasit, i thash mëso me naj me burra se je i madh. Edhe unë po tham për ty. Ja më të kisha lot, o vllaj, e di mi tajtu apo na njerëzit. 10 minuta vetëm mu me Dionisin dhe hajde prapë. Po jo më vëlla vazhdo. Sa të kapim ti ne nuk i dal, Elton. Unë nuk dal. O Elton, si dalish nuk vje madhit për te. Po s'më prish punë më. Ta marr menja, fikë telefonin dhe ec. Kozak, Kozak, lutem, po Kozak, unë të vlerësoj si njeri. Ndoshta ja kam Edhe unë të punë vlerësoj, një herë vaj, edhe unë vlerësoj. që s'di se si pa qenë puna, të kërkoj ndjes nëse të kam ofendu me një fjalë. Po jo më kërkoj dhe po në ndjes. po të ofendu në herë vari karin, vllai, na të bëj Po si. të kërkoj, jo, të kërkoj ndjes për hir të Allahut, po ta tham me këta, ha, se para Zotit është e rëndë me ja thy zemrën tjetit. Po jo me Jo, thënë, Pablo, ik unë ti besoj, se po edhe luj unë tek e besoj tek me shumë ata. sot, Pablo. Se Edhe unë ti ja besoj, keni edhe unë për disa besoj telefonin në Zot. Dionisit, e merr në telefon edhe ajt. O Pablo, për ditë besoj në Zotër. Për ditë i them Zotit, o Zot, mi i vrit paktën, kam tre hasa, ma vrit njën. Për ditë i them. Po çfarë hasmi mër burr, çfarë hasmi? Kam tre, i them paktën njënin ma hiq ti. Po çfarë hasmi ke mër burr, çfarë hasmi? Po kush? Hasëm TikTok, o burr, jo, hasëm çështu. Po çfarë hasmi TikToku më vëlla se le se janë morrak, po hajt më. O vllai, apo ik një 5 minuta ta bëj loj me këtë datë? Po ik pra ti ndash me ik. E më, Rri vllai, unë- unë po them në mënyrë shoqërore, ta bëj Po loj edhe me unë këtë. shoqërore ik, baj valixhet edhe respekt për ty. Alton, unë të njoh për çun me sedër, për çun tamam. Unë du fort edhe unë ty, po mu mos më thuj ik. O Se vllai, ti nuk po erdhe, them, o vllai, okej? mirë, okej, ta Mu themi s'më më prish punë fare. O, Mund është me Elton. ecë edhe u kry puna. Ngjoj, o ti Elton, a ka mundësi të vish për 10 minuta vllai më të hangsha zemrën, po them mënyrë paqësore. vllai. Po s'po manin mu mër burri dhe edhe për 10 minuta edhe për ecje. Respekt për ty, Bravo. po E, E, ja boni, ja boni s'keni njeri, ka vlla. O çuna ma rrit një herë Dionis Bibën, myte një herë parfumar. Myte një. Prap ja boni muhabetin, o vlla. Myte një herë. Myte një herë. Ku i herë Dionis Biba. Pse sy live por ja shif sharët në pjellë. Po. Ti e që ke shpik live, nuk hy live. A nuk të vje pak i natë, bur. Po kena bon lek boll, o vlla, që me... Jo më le lekët, po ju pëlqe, po. bur. O vlla, do të me bo pushim në herë. Rëp ngel atri po syne për ditë live. bro. Por, mi shviti mu ka 5 njerëz i vi. Pa me E Samuel, eri, e, ce, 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 ce. Ma rrif një herë Dionis Bibën. Ma rrif një herë Dionis Bibën. O Dionis, me thënë vërtetën vllai, nuk është se unë jam servil edhe me të bë çështu, po unë du fort edhe të respektoj ty, se je një nga çunat që më ke respektu që në fillimet e mia më ke respektu. Po vllai, i mungon publiku, duhet jesh aktiv bisha. E thu, a thu rëp? Rëp te motra, jo a thu rëp, po i mungon sa. Rëp më vlla, si, Ma a qa si ruhet gjëra, kujt, o vlla. O vllai, ti ke qenë ti. Që kam pa në jetën time rëp live, ke qenë ti. Tani ti ke shpik live, një qifsha rëp, mos t'jesh këtu barrikari. Po jam lodh më kozakun. Kam kohë. Je lodh rëp, duhet me u çlodh. Inshallah s'po bje ekonomia, se po ra ekonomia, s'tu më kep. Qa Dionisi je. Jam gjezi ndarë, grëm. Rëp të ti Dionis, a e ma men qa më ke thënë para nja 7 vjetëve. Rëp. Rëb, se më haj menë, vlla, më do ma thuj, rëb. Rëp më ke thënë, o vaj, po iki nga rrjetet sociale, po ta lej ty, rëp, kam besim të ty, më ke thënë. Që pra asaj dite sa kam qenë mu. Kam, kam qenë në burg, më duket atëherë. Kam, kam, a? Në burg ke qenë, por. Po, kam qenë mrena atëherë. Po, po, mrena ke qenë. Sa, mrapa, pa të dalë, mrapa një 6-7 muaj, pa të dalë. Edhe Po, biles po. pa të nxjerrë dhe në lajme ku më trego rrugën me ardhë në Angli. A më? Unë s'kam net, o vlla, s'kam net shumë në për Unë gjithmonë kam bë pushim, o vlla. Kam net, kam marrë për shembull, kam net 4-5 muaj, jam zhduk. Kam Po jam mirë zhduk. Dionis, tani të të vërtetën njerëzit, tani do s'do ti e vllai, ti duhet je i pari këtu, o bu. I pari më vlla, për çfarë më bën burr, për lodhët robi. Pari pa që ke shpik live-in. ti je shpik zi live-eve. Po ka dhe diçka vlla. Ndoshta arsyeja arsyeja se pse futen në rrallë e ka një arsye. Po jo ma vllai im çfarë rrallë, ti Jo mos gjithë, për ditë më jo bro. gjitha kuptojnë. Jo, të gjithë, se unë për shembull se kuptoj e vllai, fare. Unë mendoj që sy se tu ka qa kari, a kupton? Ajo, sa është ora, du ta di Ja, a di- ora. A di sa? A ma, Qa Dionis? a ma se plasa vlla, kam i orë tesh. Ma energjitë sa është ora. A ma se për të gela t'ja bashës, gela t'ja bashës, to as ju sini të komentu ish, ha pra. Qite sa dhe vllai. I boj, i boj një 30-40. Dhe dege. Dhe dege. Ora, pa dhe si jena në A ke shqiptarë. po në Florin e? Pa ma kena fal nga herë. Kena fal edhe. Pishe ke bo ti, E uva sot i story, më vdek familja, e kam u story në Instagram, unë ti Flori me ti Semi. E ke pa? A ta Jo, kam qua jo? Qa, qa, A ke telefon tjetër aty? Ke telefon tjetër? E kam marrë pa e kam pisha tjetër, pa ha, qa video është? Shife që kam unë, shife pak story të mia. Kam u ty Florin edhe me ti Semi. Shife qa meme është. Dale. Dionisi është mreti e bishe, i live-eve. Nënë e motër, kur e them unë, nuk e them me i bo qefin Dionisit, po është kingu live-eve. S'ka Babai ma ka shi nonën 14 vjet. Ha, sa që të video, na? Jo, shife dhe herë, jo, po që deri në fund, e parë. E, dje, me vjetër ke, bu. Lum ka. Më doli para, udha story se më pëlqeu. Ky Medi, vlla, ky a gallat, ky mek mu. Rëp, Do vi live tani. A, a ta fusim live? A Medi a futesh? gallat. Rëp, s'do rrej shumë, vlla, unë, edhe 5 minuta më duhet me Po ikë. rri ri fiki që ifsha nënë, rri erë, bu. Po ti e ke të rëzi, jo, vlla. Po jo, pse do me ikë, rri erë. Po që i qita unë lek për naftë nesër, që me nejtë ma, vlla. Po ku ta kari ti për atë lekë, bu. O, vlla, i qita lek të naftë, po s'du ma, atë. Po ja, bu qa lekë naftës, e qita. E, po pse ne hoqe që ato, më vlla, se që më t'ja kalu mirë me dha, burr. Po kaloj, mirë, silli, silli, bu. Po ku mi pru tash, unë s'rri në shtëpi me dha, prit. Po va, ndoja me bu pak muhabet me ty, po okej, silli. E di, e di, pa që e bërë, po më qato e bërë pak muhabet, kështu pak ashtu. Silli, silli, pa blok, silli. Ja, si fuzi prapë. Hajde bërëm. Ja. E mysafirit. No vaj, e kam me vete, mos e ki problem. Jam xhep. Ah, dega. Nuk themi ne a ke. Ama Ne se na themi, miti e kam TikToku, si ta Marku. hapësh banjën. Olten, a ke pi në herë? 3 vite. 3 vite ke pi rresht? A ke pi në herë bidon, o vllai? Bidon, bidon. Mbi biron kam pi unë. O vlla, thot a ke pi ujë në bidon, o vlla, si puna jeme. Ja, po kam po, po, po normal, ja, kështu si Dionisi, ja kam bidonin edhe unë këtu afër, ja. Prej na Dionisit. Dionisi, rob dje legjendë, Dionisi, rob dje legjendë. Altan Po s'kishe hy live, o di Dionis, që që s'ke hy, valla, gjithë të korë, s'kam pa. Rob 10 herë më pyete kozak. Pse s'ke hy live, bra? 10 herë më pyete vlla, 10 herë të thash sepse. Se maj men, më falë. A pat me pyet diçka kozaku a? Bravo. Po, doja me të pyet, o vllai, ku ke shi pillë për herë të fundit, o vllai? Oh, bo. Mos! O vllai, ku ke shi pillë për herë të fundit, o vllai? Që ke fut karin mrena në pillë. Mos a kozak, parë zotë mos bëj kështu vllai. Mos, qa ke dit me Mos a thonë. kozak bërë. Para Jo, jam të pyet seriozisht. Ku O, ke ule fut pak karin në deti. pillë, o shok, për herë të Mos a vlla. O vlla, ule pak detin, o kozak. Përgjigje mor burr. fundit? Jo se ti, rëp, nuk e kam mëqy si përgjigje. Para tre ditë se kam ashtu. A e fute komplet karin apo vetëm gjysmë? Mos Jo, a kozak, o kozak. 20 centim mrena, 20 jashtë, se 40 e kam. Kështu, Bravo. 40. Bravo, bravo, vllai, bravo. Ata arrin deri te pyetha, ropta. Mos o kozak, ule pak detin. Ah, Jo, tashi, dakor. më fal, më fal, më fal, më fal. Kozak të kam zemër, po ty fut lloj-lloj pederash në live-in tam, tashi më duket që ke marr fjalor pederash. Hiq ato fjalor me mu vëlla. Jo, të pyeta, ata arrin thash me kuptim pa të keq, për zot. Jo, jo, hiq, hiq ato fjalor, se me të vërtet je bë edhe i famshëm ti fut këto lloj e, trancat në Vllai, njerëz janë dhe qatarë. Do të thosh Jo, më vëlla, jam, jo, më vëlla, jam, jam i fut. Po ti nis po ti, Ja, a ja, ke ja, fut shumë në pak. herë në pyetshime. Jo, jo, Po, kjo ishte vëlla, këshill. Kozak. Se e di kjo ishte ti. këshill. A vlla. Po pse ke kaq kundërshtar më ti Kozak? A kam seriozisht? Po kam kundërshtar, vlla, çdo kush ka kundërshtar. Më Ti çajnë, dukesh vlla, shumë mirë më burr, pse kështu? Po le të shajnë pa blok s'ka ndonjë gjë që më i thon. Çdo Jo, kush jo, ka kam më seriozisht. Pse ke kaq kundërshtar? A se ke bë lek më shumë? Apo si? Po shi dhe ka lekë, nuk kanë më kundërshtar, çdo kush ka kundërshtar. Po Edhe në ti ke po se ka kundërshtar ka që lidhje se- leku. Si s'ka lidhje leku, kur ban lek, ke kundërshtar më shumë ti, thuj kështu vëlla. Jo, ba blok s'kam kundërshtar leku, kam kundërshtar. Po ti kupton daj, ku të tham unë ty, leku. Kam kundërshtar Merr vesh, po. TikTokut. Ti kupton daj të më busim. Kam kundërshtar TikTok, Ti s'po më kupton. Ti s'po më kupton. Allahu të zoftë Po, edhe ty. më fal, edhe Unë po ti. tham, ata që vinë e shajnë kënena, për Kozakun, ja keni nati që ka ba pare, zoti ja shtof pare në hallallit, e ja pruv ti pare në mend tjera Kozakut, këtë e tham. E, kush ajo ti Dionis? O ti Elton, po shoh herë, vlla, rri pauzë një dy minuta. O ti Po Po Elton, Dionis, kush ai çuni King, o vlla, atë du. taksirat, o Elton, sa më të thënë. vlla. O Elton, ja taksirat një dy minuta, vlla, i mos u mi. S'po vjen me Sen, ja do të fusi personazh dhe ka emrin Meti Sen. Po vaj, ky ka lekët e babës. Ky e merr babin në telefon, i thotë o babi ta ai karin, ma bli O, Ferrari. sa, ko, sa, ko, burr, mos, o, vlla, aman. Jo, jo, Ah, jo, jo. s'ka problem. O ti Elton, jo po i them Eltonit. O, o ti Elton, e njeh një Meti Seni? Jo, Është një çun vaj që e merr babin në telefon i thotë o babi, po i thot babi, ta ai karin bli Ferrari. Po, Kupton çfarë? po, ika, ika, ika. Jo, jo, ti.